Zëvëndës kërë ministri i Kosovës Besnik Bislimi ka thënë se Serbia së nënë artificial të tensioneve për mes dërgimit të dinarve në pikën kufitare të jarinjës me qëllim që të futeshin në teritorin e Kosovës. Për mes një postimi në Facebook, a i ka njoftuar se të mërkurën banka e kuivalente e Serbis ka dërguar një kamion me dinar në kufi në përcilit të individive që prezentohen me kredencialet të një kompanie inexistente me pretendimin që parat duhet i dërgojnë tek një entitet po ashtu inexistent në Kosovë dhe për interes të përfituazve, emrat e të cilve as i din e as nuk i kanë. Si pas ti, një gjë e til duhet të dënohet ashpër nga gjithë cili që kundrështon hapat unilaterale. Nuk ka dyshim se kjo dërgjese til pas një koordinim para qëtë një hap unilateral të Serbisë me qëllim të shkeljes flagrante të funksionalitetit të institucioneve të Republikës e Kosovës, synon krijimin artificial të tensioneve dhe si e tillë meriton të dënohet ashpër nga gjithë secili që kundërshton hapat unilateral. Republika e Kosovës qëndron plot vullnet që të punojë dhe ndihmoj në gjetjen e mekanizmit që siguron që mjetet e tilla të dërgohen në mënyrë ligjore tek përfituesit fundor dhe atë në afat sa më të shpejtë të mundur ka shkruar Bislimi a i mëteje shprehur se Banka Qëndrore e Kosovës ka vendosur regula precize që përcaktojnë se kush dhe si ka të drejt të importoj euro dhe valutat të tjera në Republikën e Kosovës. Si pas regulores, kjo mund të bëhet vetëm nga institucionet financiare bankare dhe jo bankare të licensuar nga Banka Qëndrore e Republikës e Kosovës për ushtrimin e aktiviteteve financiare bankare dhe atë vetëm pas dënje se licenses dhe autorizimit të veçant me shkrim nga Banka Qëndrore e Republikës e Kosovës për këtë shërbim. Kjo rregullore ka hyrë në fuqi nga data 1 shkurt për të mundësuar një periudhë tranzicioni gjatë së cilës përshtatja do të bëhej pa ndonjë dikim negativ te grupet e të caktuara të qytetarëve. Banka ka ofruar vullnet ekspertizën e saj në gjetjen e një zgjidhje afatgjate dhe të lëshme që garanton transparencë dhe ruan integritetin e sistemit financiar, duke siguruar kështu dhe sukses në parandalimin e pastrimit të parave. Regull vlen njësoj si për importin e valutës euro, ashtu edhe për dolarin amerikan, poundët anglez, dinarin serb, apo qdo valutë tjetër.